Ervis Martinaj është një prej njerëzve më të njohur të botës së krimit në vend. I akuzuar për vrasje dhe i dyshuar për disa ngjarje të rënda, ai është konsideruar si një nga njerëzit më të rrezikshëm në Tiranë. Ai u arrestua për ngjarjen e 4 tetorit 2018 në zonën e Ish-Bllokut, ku dhe ai vetë mbeti plagosur, ndërsa miku i tij, Fabiol Gaxha, u vra. Martinaj u lirua pas 7 muajsh nga gjyqtari Artan Gjermeni. Në shkurt 2020, operacioni Forca e Ligjit vendosi në sit pasuritë e tij. Ervis Martinaj ka qenë i njohur në fushën e lojrave të fatit, ndërsa kazinot dhe kompanitë e baseve u mbyllën pas nisjes së operacionit të policisë fundi i marrëzisë. Në kulmin e këtij aksioni në tetor 2013, Martinaj u denoncua se kishte kërcënuar shefin e repartit Shqiponia në Tiranë pas bllokimit të rreth 400 makinetave të lojrave të fatit në një magazin që zotërohej prej tij. Në mars 2017, dëshmitari i mbrojtur Ylvi Beqa deklaroi përpara gjykatës së krimeve të rënda në atë kohë se Ervis Martinaj i kishte ofruar 7 milion euro për t'u tërhequr nga dëshmia kundër Emiliano Shullazit. Pas refuzimit të tij, Beqa deklaroi se Martinaj e kishte kërcënuar. Prokuroria deklaroi se kishte nisur hetime për të dyja rastet, por Martinaj nuk u penalizua për asnjërin. Ervis Martinaj themeloi 3 kompani të lojrave të fatit mes viteve 2011-2013. Ndërkohë është proceduar në disa raste për organizim të lotarive të palejuara në tetor 2013 dhe tetor 2014. Majin e vitit të kaluar Ervis Martinaj u shpall në kërkim nga SPAK-u pas dëshmive të të penduarit të drejtësisë Nureddin Dumani, i cili akuzonte se ka porositur vrasjen e Indrit Dokles. 500.000 euro do të paguante Martinaj për të hequr qafe Doklen.